Prite countdownin, Ismet. Ta presim countdownin edhe fillon me një. Veç e provo. 4, 3, 2, 1, nisu Ismet! Një minutë e gjysmë për Ismetin, një ariu i parë. Ismeti! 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 Na ka qillu i shkurt gjënoj. Po shëtisim na për tyje, ndoshta ujku s'është aty. Uj, uj, qa po këce? 25 sekonda kalojnë. U knoqa Ismetin ju. Ismet, mundesh m'ja lëshu vendin konit nëse don. Agron që ose don mund të shkoni. Koni apo do me iti? Jo. 48 sekonda për Ismetin që është shumë afër ta kap ariun e dytë. Ja kap Ismeti. 40 sekonda të në fund. Dy arusha të kapta. Shkojmë Ismeti, Ismeti. Kape për bishti që atë Ismet. 18 sekonda deri në fund. 16. Ismet për bishti, për bishti kape. 10. 10, 9, Hajde Buki! Pra mbaroj sfida për ekipin e Medës. Ismeti arriti Edhe një duar trokitje për Ismetin.